Dyshimet janë të mëdha njësoj si edhe kërkesat për hetim. Subvencionimi tekseve shkollore do të kaloj në filtrat e komisionit që do të mbledhin dëshmit për shkeljet e pretenduara në këtë proces. Tu ka mujtë me pas kështë përdërime të mëdha me këtu subvencionime, pra për shteti në masht e leqën nga rrje në gavci, në gabo me dyshu që aty dikush ka mujtë me vjedhë shumë pare. Hamendësimet deshit i shuaj deputetja për shtetit, por që nuk u marë seriosisht. Unë nuk e kësha qujtë asë kesh menagjim, asë pa aftësi, për kundra zë e kësha qujtë inovacionë dhe reformë. Fajmë dhe. Përveç ministrave të arsimit, financave e akterve të tjeru, propozuat të dëshmuat edhe nga zyra e auditimit për një raport. Në atë raport, shumë qartë është cekur sa ka qenë stoqet në vlerën 503.974 euro tekste cilat kanë ngjetur në përpodrumet të shkollave. Kjo quajtë rrëshqitje e huqje. Ama tema nuk është për stoqet, tema është për subvencionimin. Tema është për subvencionimin. Po këtë që kanë edhe ato smia, mija, fmija, këtë të sjellin, a më tonë, po mështë kemi këtu një farë dhe konfuzionin në diskutim, si kështu aja që po nga gramofonit kërë kësem 5 gjimi e ndrikë si të di parë për latje, mësë më morë vështë dhe të sëllë refrenjen atë të e kënukonve. Dyshime o ngritën nëse ka përfitues që jetojnë jashtë vendit. Apo ka dy kështë që ka qenë jashtë vendit e ka përfitu prej këti bugjeti e fmiti ka pa në Gjermani. Asparat nuk qenë bëllë. Se musëm kanë dojnë për dojtëme, u dojnë mështu parët mija. Në mbledhjen e kësaj trupe hetimore u propozuan një mori dokumentesh e dëshmitarësh që planifikohen tëftohen për të vëndrit mbi procesin që u aplikua këtë vit shkolor për tekset.